Me thirrje kundër dyshes qeverisës së Rama Meta në Shkodër u mbajt protesta për problemet social-ekonomike, e drejtuar nga Bashkimi i Sindikatave me mbështetjen e qytetarëve që marshuan në rrugë. Me pankarta në duar, protestuesit kanë rreshtuar premtimet e qeverisë për shëndetësi falas, për ulje të taksave dhe për zbatueshmëritë e ligjit në mënyrë të barabartë. Qeveria shqiptare u thot, duan punësve të duanit që mbjellin kulturën e duanit, mbjellin duan se ju gjenë tregshitjet, në të njëjtën kohë të merron qytetarët duke grabit kulturat e tyre, arsimtarëve të fshatit, me numër protokolli 682, das 29.7, 2015, i hiqet vështirësia të ndalë korupcionin, ndalë dhunën, sepse po grabit gjithë mallin e biznesit vogël. Ku janë premtime shënësia falas, pse nuk vjen ministri me pa recetat katastrofike që blenë të smurë në spitalin e Renal Shkodër? E nisur në qendër të qytetit të Shkodrës përballë prefekturës, protesta ka vijuar në rrugët kryesore, nën thirrjet Rama Meta ik.